Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi motra dhe vlezër, dhe ju uroj të gjithëve një ditë të bekuar. Mirëmëngjesi të gjithëve. Shëndetit vje Zotit dhe Zotit të bekoft të qishëm. Mirë mëngjes, motra dhe vlezër, dhe juroj një ditë të bekuar, dushëm me bekimet e të malit Zot. Ju falenderoj të gjithë, motra dhe vlezër, për shëndetit vje Zotit, ju përshëndes të gjithë, motra dhe vlezër që po më ndiqni tani në këtë moment live që po ndani këtë kohë me mua dhe po kështu të gjithë motra dhe vlezërit e tjerë që do të kenë mundësi ta ndjekin më vonë videon. Përshëndetje Elvira, bekime, qoftë një ditë e bekuar kjo sotmja dhe gjithmonë për të gjithë ne motra dhe vlezër. Zoti na mbushët me dritën e ti, qofshin drita e Zotit kudo ku jemi, kudo ku shkojmë, kudo ku prekim. Qofshin të gjithë bekim për të bekuar. Mirëmëngjes dhe mirë se vini në këtë moment. Përshëndetje Elisabeta dhe mirë se na ka ardhur. Të uroj një ditë të bekuar. Një ditë të bekuar për ty dhe për familjen tënde. Faleminderit bie Zotit. Ju falenderoj të gjithëve. Atëherë ta fillojmë të ditë të re me lutjen tonë. Ati ynë që je në qiej, u shenjtërovë të emri ytë, ardhë mbretëria jote dhe u bët vullneti ytë në tokë si në qiell, bukën tonë të përditshme na i jep sot. Na i fal fajet si që falim ne fajtorëve tanë dhe mos lejo të bijej në tundim, por na shpëto nga i ligu. Joti është mbretëria, fuqia dhe lavdia në përjetësi. Amen, amen, amen. Dhe Zoti thot, kërkoni gjithçka, por së pari kërkoni mbretërinë e qiellit, dhe gjithçka tjetër do t'ju jepet. Ndaj dhe ne, o Zot, vim për para Teje, ashtu sikur se Ti na ke premtuar, o Zoti ynë, që të kërkojmë së pari mbretërinë e qiellit dhe më pas të kërkojmë gjithçka, dhe ne vim për para Teje, o Zoti ynë, që të lutemi, që të na bekosh këtë ditë të re. Zot, ta sjellim pranë fronit tënd këtë ditë të re dhe këtë moment. Le të jetë një bekim, një çast i vyer në jetën e të gjithëve. Zot, qëndro me ne. Ne të falenderojmë sot ju në emër të Jezus Krishtit, që Ti je me ne në çdo çast, edhe në këtë moment. Ti na flet, na trego sot ju dhe na drejto. Na trego, Zotin, që bëra që mendja jo nuk i di, të shkojmë në zemrat, në mendjet që po presin fjallën tënde, që të shkojmë tek delet e humbura, o Zotin yn. Faleminderit, o Zot, që fjalla jote sot do të shkoj tek veshi i duhur, tek zemra e duhur, që ka nevoj për shpëtimin tënde. Faleminderit, o Zot, që sot ti po të shliron, të marin vënd në ne fuqia e shenjave dhe mrekullive. Kush na dëgjon bekohet, këprekim shërohet, shpëtohet.
Sot shurt me mecët do flasin dhe do të gjojnë, para plegjikët do të shohen në këmbë dhe do të flakin te i karocën. Sot është dita e mrekullive të mëdha, sot është dita e mrekullive të mëdha, sepse ti o Zot na ke premtuar, ti o Zot na ke premtuar që në fundin e ditëve fryma do të derdhet fuqishëm. Dhe bit, dhe bit, dhe bijat e mia do të bëjnë shenja dhe mrekulli. Dhe ato sot ndodhin o Zot ynë, dhe sot unë e shpall këtë, unë e shpall këtë, që fuqia e shenjave dhe mrekullive dhe vepron sot. Sot vepron, sot mrekullit ndodhin o Zot ynë. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Bekoj këtë moment o Zot ynë. Bekoj o Zot ynë, na ndriçon me dritën tënde. Të jemi gjuha jote, të jemi fjala jote. Lavdia takon ty o Zot ynë, dhe vetëm ty, në papunësi dhe në përjetësi. Përshëndetje mi se na ke ardhur. Përshëndetje motër dile, përshëndetje të gjithëve dhe mi se po na ndiqni. Përshëndetje motër vjollsa, bekime të fuqishme. Përshëndetje motër shpresa, Zoti ju bekoft të gjithëve fuqishëm, juve dhe familjeve tuaja. Përshëndetje motër Sara, mirë se na ke ardhur. Ju përshëndes të gjithëve, ju përshëndes të gjithëve, ju përshëndes të gjithëve. Zoti ju bekoft fuqishëm. Qoftë një ditë e bekuar, një ditë e fitoreve të mëdha, një ditë e mrekullive të vërteta. Lavdi Zotit ton, lavdi Zotit ton, lavdi Zotit ton. Do ta filloja me një varg nga Bibla së pari, tek Marku, tek Marku kapitulli 4, 26, deri në 29. Atër tek Marku 4:26. Tek Marku 4:26. Tha akoma, mbretëria e Perëndis është si një njeri që e farë në dhe, dhe natën dhe ditën, ndërsa i fle dhe të shohet, farambin dhe rritet, pa e ditur a i se si, sepse dhe u prodhon vetëve të ju, më parë kërcelin, pastaj kalirin, dhe më në fund kalirin plot me kokra. Dhe kur fryti piqet, me njëherë korsi dhe draprin, sepse erdi koha e korjes. Prandaj motër dhe vla, unë të bekoj dhe të inkurajoj sot, dërgoj fjallën tënde, mbi dhe një mëndje dhe një zemër, edhe nëse nuk shikon fruta sot, të jesh i sigurt që fara po zhvillohet, por ka një moment për të mbjellë një moment për të korur, por neve si ambasador të Zotit për të kryer vullnetin atit tonë në tokë, na takon pikërisht të mbjellim farën, të shpëndajmë fjallën e Perëndis, që çdo dele e humbur, që çdo veshje nuk e ka dëgjuar, që çdo zemër e thyer që nuk e ka dëgjuar më parë, ta dëgjoj fjallën e Perëndis. Dhe pastaj fara zhvillohet vetë pa e kuptuar ai se si Zoti vepron vetë për të zgjedhur, për të kërkuar, për të mbledhur bitë e ti, për të grumulluar dhe për të shpëtuar delet e ti të hungura. Lavdia i takon Zotit tonë në përjetësi. Lavdia i takon Zotit tonë në përjetësi. Nisë na erdhët, përshëndetje, motër shpresa Selima, i bekime të fuqishme. Dhe po kështu tani do të vazhdojmë tek Mateo, në kapitullin 9, do të lexojmë vargun 36 deri në 38.
duke parë turmat, kishte edhe mëshuri për to, sepse ishin të lodhur dhe të shpëndar, si delet pa bari. Atëherë, ajo tha dishepujve të vetë, e kora është me të vërtetë e madhe, por punëtorët janë pak. Lutuni pra Zotit të të korave, të dërgoj punëtorët në të korat e ti, lavdi Zotit, haleluja, haleluja, haleluja. Pra duke parë turmat, kishte dhe mëshuri, njerëzit janë të etur, sepse në fundin e ditëve, Zotit na ka premtuar, do të ketë një etje, do të ketë një uri për fjallën e Perëndis, njerëzit ka nevoj për Zotin, njerëzit ka nevoj për Zotin, por nuk din ku ta kërkojnë dhe ku ta i gjejnë, nuk e din udhën, nuk e din qelsin e portës, nuk e din ndajnë e motra dhe vlezër, sepse ata ishin të lodhë dhe të shpëndarë si delet pa bari, sa njerëz vinë vërdat të munduar, të lodhur, të munduar dhe të lodhur nga vuajtit e kësaj bote që nuk vlejnë për asë gjë dhe mendojnë se janë jetim, dhe mendojnë se janë jetim, dhe mendojnë se janë si delet, pa bari, të humbur. Atëherë, a ju tha dishepujve të vetë, dhe Zotin a flet ne sot, e korra është me të vërtet e madhe, sepse e mbjela ka prodhuar, e mbjela fjalla ka zënë vend, njerëzit janë të etur dhe duan të njohin Zotin, e kora është me të vërtet e madhe në këto ditë, por punëtorët janë pak. Por punëtorët janë pak dhe Zot na sill punëtor, krijo punëtor të tjerë o Zoti ynë, të tjerë o Zoti ynë, të tjerë luftëtarë të fjalës tënde o Zoti ynë. Dhe ne pra i lutemi Zotit të korrave, na dërgoj punëtor në të korrat e ti. Zot na fuqizo. Dhe të kuj filluar nga kisha jonë online, Jezus Krishti e Zotë i gjithë Shqipolisve, Zotë s'il punëtor të rinjë, Zotë s'il punëtor të rinjë, se të korat janë plot, ambaret e tua do të mbushen plot, s'il o Zotë i ynë, punëtorët e rinjë, dhe jepi kra Shqiponje, dhe fuqizoje, dhe fuqizoje, dhe fuqizoje, Zotë i ynë, kishën online, Jezus Krishti e Zotë i gjithë Shqipolisve, por kjo kishë, ne kemi shpallur që nuk është kishë vetëm e shqiptarve, kjo është e shqiptarve, por është të gjithë botës dhe drita e kësaj kishe do të shkoj dhe do të përqoj cepat skaj me skaj të botës dhe do të marrin shpëtimin nga kjo kishë dhe do të marrin shpëtimin nga kjo kishë, sepse ti o Zot e ke bekuar. Kuar fuqishëm, na ke bekuar të gjithë motra dhe vëllezër, na ke mbushur e frymë, ti po na stërvit, ti po na përgatit, ti po na trajnon, ti po na forcon, ti po na fuqizon dhe po na dërgon o Zoti ynë. Dhe po na dërgon o Zoti ynë, sa shumë, sa shumë, sa shumë punëtor, sa shumë punëtor po vinë te kjo kishë o Zoti ynë. Sa shumë e ke bekuar dhe po na bekon o Zoti ynë, sepse të korrat janë plot dhe festa është afër dhe gëzimi i madh është afër dhe mbretëria jote o Zoti ynë është afër. Faleminderit o Zot që na fuqizon. Faleminderit o Zot që na mbush me dritën tënde dhe me bekimin tënd. Faleminderit o Zot që na do kaq shumë. Na përdor, na përdor, na përdor fuqishëm të gjithë dhe no, ne motra dhe vëllezër. Na përdor fuqishëm neve dhe familjet tona o Zotin, të gjithë në një, të gjithë në një. Të gjithë në një, në shërbimin tënd, lavdia të takon ty, o Zoti ynë, lavdia të takon ty. Sa shumë dele janë të shpëndara dhe ka nevojë të mlidhen. Sa shumë, duke filluar nga ky moment, o Zoti ynë, bekoje që kjo fjalë mos jetë thjesht për të mbushur kohën, o Zoti ynë, po të trokas dhe të shkojë në veshin e duhur, në zemrën e duhur, o Zoti ynë, që sot shpirtrat, o Zoti im, ti therrasësh dhe ti shpëtosh dhe ti bashkosh në ty, sepse të gjithë kanë vendosur të ndjekin Jezus Krishtin dhe nuk ka më kthim mbrapa, dhe nuk ka më kthim mbrapa. Ti që po e dëgjon këtë lutje, ti që po e dëgjon këtë fjalë, nuk po të vjen rastësisht kjo fjalë. E ka një qëllim dhe ka një mision. Lëre gjithçka çfarë po bën ti në këtë moment. Lëre se nuk ka vlerë. Lëre gjithçka çfarë po bën ti në këtë moment. Nuk është rastësi.
Ka një qëllim dhe Zoti ka një plan për ty, për ty që po e dëgjon këtë fjalë, për ty që je duke ngarë makinën në këtë moment, për ty, për ty që je duke punuar në kopsh në këtë moment, për ty që je duke punuar në lokal në kafene në këtë moment, për ty që ulur në lokal e po pi kafe në tavolinë me mikun tënd, me shoqen tënd dhe ke fëmijën e vogël aty, për ty që je duke shërbyer në spital tani, po për ty, ti je në vendin e dur dhe Zoti ka caktuar aty me një mision. Hapja zemrën Krishtit dhe pranoje, po, edhe ju fëmijë që po e dëgjoni, të gjithë, Zoti ka një plan dhe kjo fjalë nuk po vjen kot tek ju, është me një qëllim, sot është dita, sot është momenti, dishni Jezusin, të ndjekim të gjithë bashkë Jezusin dhe bashkohemi në familjen e madhe, në familjen mbretërore që ka gëzim për të gjithë, ka hir për të gjithë, ka lumturi për të gjithë, ka dritë për të gjithë, po na takon ne të marrim një vendim, na takon ne dhe vullneti ynë është i lirë dhe vendimi ynë është në vullnetin ton të lirë, na takon ne, lavdia është e jotja o ati y dhe përjetësi, lavdia është e jotja o Zotë yn, Jezus Krisht, na beko fuqishëm o Zotë yn dhe na përdor, dhe na jep krash i ponje Zotë yn të marim teritore të reja, duke filluar nga qytetet tona, edhe në çdo skaj të botës me fjalën tonë, sepse ti o Zotë ke thënë në fundin e ditëve, ungjilli do të predikohet në të gjithë botën, Ti e ke thënë dhe kjo fjalë po ndodh, nëse dikush më thot po si po ndodh, sepse ndoshta nuk po shikojmë në çdo cep të botës, por a nuk po flasim ne tani dhe fjala shkon në çdo cep të botës, a nuk po flasim ne tani dhe në përmjet medjave online, në për Facebook, në për YouTube dhe në për gjithçka, fjala po arrin në për cepat e botës dhe kjo ungjill a nuk po predikohet në gjithë cepat e botës, a nuk po dëgjojmë ne ungjillin që po predikohet në vende të ndryshme përveç në Shqipëri, në Amerikë dhe në vende të tjera, a nuk po e dëgjojmë ne? Gjithçka po dëgjohet o Zoti ynë dhe ungjilli po predikohet në çdo cep të botës. Faleminderit o Zoti madh. Faleminderit o Zoti ynë. Faleminderit o Zoti ynë dhe njerëzit kanë nevojë për dritën tënde, kanë nevojë për fjalën tënde, kanë nevojë për dorën tënde, dhe ne jemi ambasadorët e tu o Zoti ynë në tokë. Dhe na takon ne kjo detyrë që kur vendosëm që të marrim Krishtin, që kur vendosëm të ndjekim Krishtin, që kur vendosëm të mohojmë veten tonë dhe brenda nesh të rojë vetëm Krishtin, në morëm kryqin tënd, o Zotë ynë, dhe ashtu si kurse në kryq vjen shpëtimi, bashkë me shpëtimin, kemi marrë edhe mundimin e kësaj dite, o Zotë ynë, po ti na ke forcuar dhe na ke fuqizuar dhe nuk na lë kur vetëm, o Zotë ynë, sepse çdo stuhi vjen edhe ikën, por ne e dim, o Zotë ynë, kush e ka në dorë stuhin, kush e ka në dorë tufanin, kush e ka në dorë tërmetin, dhe ne jemi të sigurt në ty, o Zotë ynë, lavdia të takon ty dhe vetëm ty në përjetësi, faleminderit. Faleminderit që na do, faleminderit Zotë ynë, Jezus Krisht, faleminderit dhe na përdor, ne jemi enët boshe, na mbush me verën tënde, ne jemi poqja prebalte në dorën tënde, na formëso si çdo ti dhe motra dhe vlezër, Të qëndrojmë fort në Krishtin ton. Rruga me Krishtin nuk është një fushë me lule. Ka aventurat e veta, ka ngjitjet dhe ka zbritjet, por gjitha janë për të na forcuar ne. Ashtu sikur se ajo shpata që futet disa herë në zjarr dhe pastaj e kuqe
Nxiret jashtë dhe ai që përpunon i bie me çekiçin e fort, e fut përsëri brenda, e nxjerr jashtë, përsëri e godet me çekiçin e fort, dhe pasaj në fund ajo del shpatë e mpret, e kështu qoftë o Zoti dhe fjala jote në gojën tonë, shpatë e mpret me dy teha, e pastruar në zjarin tënd, e pastruar 7 herë o Zoti im, një shpat me dy teje, si argjend i kulluar, i pastruar 7 herë në zjarin e funaltave të tua, kështu qoftë o Zoti im, kështu qoftë o Zoti im, fjala jote, në gojën ton, në gjuhën ton, faleminderit o Zot. Që na bekon, falemderit o Zot që na bekon, falemderit o Zot i yn që na bekon, falemderit, falemderit, falemderit o Zot i yn, falemderit o Zot i yn, falemderit o Zot i yn, falemderit o Zot i yn. Dhe tani motra dhe vëllezë, përshëndetje motër Mira Gjeta, përshëndetje vëlla Genti Renja, përshëndetje motër Vjollca, të gjithë dhe ju që na keni ardhur e jeni bashkuar tani në këto moment, ju përshëndes fuqishëm, Zoti juve kohë fuqishëm, juve dhe familje tuaja, bekime, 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 bekime. Dhe tashi do të lexoj një varg nga Bibla, Luka. Do të shkojmë te Luka, kapitulli 10, 38-22. Ndodhi që ndërsa ata po udhtonin, Jezusi hyri në një fshat, dhe një grua që e kishte emrin Marta e priti në shtëpinë e vet. Ajo kishte një motër që quhej Mari, e cila ullë të këndët e Jezusit dhe dëgjon të fjallën e ti. Por Marta, që ishte krejt e zën nga punët e shumta, ju afrua dhe i tha, Zot, a nuk të intereson që i me motër më la vetëm të shërbej? I thuaj pra të më ndihmoj. Por Jezusi duke përgjigjur i tha, Martë, Martë, ti po shqetësohesh dhe kujdesesh për shumë gjëra, por vetëm një gjë është e nevojshme. Dhe Maria zgjodhi pjesën më të mirë, që asaj nuk do t'i hiqet. Që asaj nuk do t'i hiqet. Ta lexojmë edhe një herë dhe kjo është për ty motra ime dhe kjo fjalë është për ty vëlla im, që i rënduar nga allet e kësaj bote, nga trishtimet, nga angarit, nga shqetësimet e ndryshme, nga ngarkesat, nga punërat e ndryshme, nga stresi i kësaj bote, të dish të zgjedhë se çfarë vlen, sepse Zoti ka thënë mos grumulloni hambare në tokë, por hambare në qiell atje kur nuk i bren tenja dhe nuk ndryshken edhe nuk vyshken dhe nuk prishen kur. Ndaj dhe kjo fjalë është për ty motra dhe vëlla im, ke një jetë të tërë që punon, ke një jetë të tërë që përpiqesh, ke një jetë të tërë, po lëri të gjitha më njan, lëri dhe besoja Zotit në gjithçka. Mos u shqetëso ti për asgjë, mos u shqetëso sepse nuk është betejë jote dhe me Zotin fitojmë betejë shumë të mëdha, betejë të kësaj bote dhe betejë kundra errësirës që nuk i njohim dhe nuk i shohim dot kur. Mos u shqetëso për të lashet e kësaj botës, mos u shqetëso, me Zotin fitojmë betejë. Betia për te kapaciteteve tona, mos u shqetëso, motra dhe vëllaim, na takon vetëm një betejë që ne duhet ta bëjmë në jetë. Dhe edhe në atë betejë neve nuk jemi vetëm, dhe kjo betejë motra dhe vëllaim është betejë e besimit. Atë po, na takon neve ta themi fjalën të parët, vullneti është i yni, neve duhet të shprehemi uni besoj Jezus Krishti dhe qëndroj fort në Jezus Krisht. Dhe për te i të lashe dhe të ndime që na vi në jetë, Zotë ditë na forcoj,
Zoti dit na forcoj, ashtu sigur se është ai këngëtari i cili është solist në sken, dhe ne duhet jemi ne në këtë betejë të parët, në betejën e besimit në Zotin ton, dhe kjo është një betejë personale, dhe kjo është një betejë vetjake. Por Zoti thot, ti je zëri i parë, ti thuaj që më beson, dhe mbrapa teje jam dhe unë që të mbështes, jam dhe unë që të mbështes. Por duhet ta thuash ti të parën, duhet ta thuash ti të parën që unë besoj në Jezus Krisht dhe unë nuk të lë kur vetëm, dhe nuk do të lë kur vetëm. Ndaj, dhe Zoti ka thënë, ndimo, o Zot, besimin tim, unë besoj, por ti, o Zot, ndimo, mos besimin tim. Ndaj, edhe ne nuk jemi vetëm as edhe në këtë betejë që është e jona dhe e jona dhe e jona. Pra të di, motra dhe vëllezër, se çfarë duhet të zgjedhim në jetë. Dhe unë, pra u lexoj edhe një herë këtë moment që është për ty motër dhe vëllai që je i mbushur me ngarkesat e punës, i stërlodhur, i stërforcuar, lëri të gjitha me njan dhe shiko dhe bëhu dhe bëhu dhe bëhu. O Zotë hynë, si Maria, e lexojmë edhe një herë. Dhe ndodhi që ndërsa topu u thonin, Jezusi hyri në një fshat dhe një grua që kishte emrin Marta e priti në shtëpinë e vetë. Pra Marta e priti në shtëpinë e vet Jezus Krishtin, por të shikojmë, ajo kishte një motër që quhej Mari, e cila ulte këmbët e Jezusit dhe dëgjonte fjalën e tij. Dhe motra e vogël Mari e priti Jezusin, por u ul edhe ta dëgjonte fjalën e tij dhe nuk lëvizi nga vendi. Por Marta që ishte krejt e zënë nga punët e shumta, ju afrua dhe tha, Zot, a nuk të intereson që i me motën me la vetën të shërbej? I thuaj pra të më ndimoj. Pra motra dhe vëllezër, Marta e priti në shtëpi, por posa e futi në shtëpi, por sa e pranoi Jezus Krishti në zemrën e saj, ajo u rëmbye nga punët e shtëpis, dhe nuk po ushej me fjallën e Perëndis, po shkoj të bëm të punët e shtëpis. Dhe kërkoj, a mund të masilësh dhe Marien të më ndimoj? Por Jezusi, duke u përgjigjur, i tha, Martë, Martë, ti po shqetësohesh dhe kujdesesh për shumë gjëra, por vetëm një gjë është e nevojshme, vetëm një gjë ti shërbejmë Zotit ton, ta duam Zotin ton, me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë mendje, me gjithë forcën tonë, ta dëgjojmë dhe ta bëjmë fjalën e Perëndis. Pra, por vetëm një gjë është e nevojshme. Dhe Maria, megjithëse ishte pra më e vogël, zgjodhi pjesën më të mirë, që asaj nuk do t'i hiqet, që asaj nuk do t'i hiqet. Pra, zgjodhi pjesën më të mirë, është ai thesari që nuk ndryshet kur, që nuk prishet kur, sepse çdo gjë e kësaj bote nuk vlen, ikën, kalon, ndryshket, prishet, asnjë stres, asnjë shqetësim, gjithçka kalon, gjithçka fashitet dhe nuk vlen për asnjë gjë. Ajo që vlen është përjetësia. Ndaj dhe ti, motra dhe vëllai im, që je sot i ngarkuar me gjërat e kësaj bote, ndalu një moment, ndale hobin, qetësohu, qetësohu, ulu, ulu, ulu tani, dhe dëgjoj fjallën e Perëndis, dhe dëgjoj fjallën e Perëndis, dhe mere Krishtin e zemrën tënde, dhe maje për gjithnjë, deri në përjetësi. Faleminderit o Atë, faleminderit o Atë, faleminderit o Atë. Sepse motër dhe vëllaim, Zoti më thotë, bëuni gati, lini me njanë, çdo gjë toksore, nuk vlen për gjë. Bëuni gati dhe rini zgjuar, shenjat u përmbushën, ora ka filluar, zgjohuni, çohuni, gëzohuni në Krisht, ju motra e vëllezër, pastrohuni, bekohuni, drejtësohuni, shenjtërohuni. E për të gjithë të tjerë që nuk janë shpëtuar ende, ejani, dëgjoni, pendohuni, dhe shpëtohuni. Jo, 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 nuk do të ketë një tren të dytë, një fluturim të dytë, jo, një udhtim të dytë, një mundësi të dytë, jo, jo, jo,
futuni, sa dera është ende hapur, kërkojeni Zotin, sa mund të përgjigjet, sa mund të gjendet, sa dera është e hapur, sepse po umbyll, ajo derë ti nuk futesh dot më, sepse derën që Krishti hap, nuk mund të askush ta mbyll, dhe derën që ai mbyll, nuk mundet askush që ta hap, dhe dera tani motra dhe vlla është e hapur, dhe dora e Zotit ton është e zgjatur motra dhe vllai im. Mere, mere, kape dorën e Krishtit, shtrëngoje dhe shpëtohu, sepse një moment dera mbyllet dhe pastaj nuk ka më mundësira. Shikoni shenjat, hiqni halat e syve, shkundni apatin, kotsin, zgjohuni në Krisht, besoni se ju vleni prandaj u krijuat. Zoti ju krijoi në mënyrë të përkryer, të ka ruajtur deri më sot, ti vlen, dhe dhurata të çmuara të presin, dhurata, pra janë dhurata, motra dhe vëllaim, jo sepse ne i meritojmë, por sepse dashuria e Perëndis është e madhe. Të takon ty të vendosësh, pranoje Krishtin dhe ecë në dritën e ti. Jo, nuk ka edhe kështu, edhe ashtu, edhe me Krishtin, edhe me botën. Jo, vetëm një rrugë ka, vetëm një emër ka, vetëm një shpagim ka. Ose e merë paketësit që është fjala e Perëndis, së bashku me sjelljen veprime tona, ose e lë, dhe mbetesh jashtë. Tani është momenti, pranoje Krishtin si shpëtimtarin tënd, tani. Krishti është tek dera, hape, dhe ha një vakt me të. Të të bekoj ty, ushimin tënd, familjen tënde, shtëpin tënde, të sotmen dhe të ardhmen, dhe të çliroj nga përndjekja e të kaluarës. Mos e kujto mëkatin, gjithçka është fshirë, gjithçka, sepse në Krisht gjithçka është e re, Krishti bën gjithçka të re. Je një njëri tjetër, i ringjallur, e kaluara nuk ka asnjë pushtet mbi ty. Po, Krishti e ka fuqin që ta bëj gjithçka të re. E ka bërë më parë, ka ringjallur, u ringjall vetë, e ka bërë dhe bën edhe tani, e ka bërë, e ka bërë me mua. Po e bën, edhe me ty, po, mos u abit, sot mund t'jesh mëkatar, dështak, indotur, dhe nesër, shenjtor. Besoj edhe pranoj tani, sepse trumpetat po vin, trumpetat po bijejn, dhe nuk ka paralajmërim. Shko, dil për para pasyrës, kure falenderove për herë të fundit, Zotin që t'ka krijuar? A e ke njohur madhështinë e ti? A e di që për një qas, një shkundje tokë dhe gjithçka që shohet? A e di pra, sa i bekuar je? Falenderoje, falenderoje, falenderoje pa pushim dhe reflekto, ku do ta kalosh ti përjetësin? Ku? Ka kërcëllitje dhëmësh atje dhe terri kësaj bote nuk i parafrohet territ të therrit, sepse kjo botë ka ende dritë e dashuri edhe shpresë, por nuk ka dritë e dashuri atje poshtë në përjetësi. Pendohu, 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 tani, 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 dhe merë shlirimin, dhe merë shpëtimin. Hape zemrën dhe lëre Jezusin të banoj aty, lëre Jezusin të ngrej shtëpin aty, jepja të gjithë zemrën pa kursim, dhe lëre Krishtin të të transformoj dhe të bëj mrekullin. E ka bërë me ne dhe po e bën edhe me ty. Bashkohu me familjen e madhe të Krishtit, mirë se erdhe vëlla e motër. Qofsh për jetë i bekuar. Lavdia i takon Jezus Krishtit në përjetësi. Amen, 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 amen. Dhe për...
ty motër dhe vëlla, që zemrën e ke hapur tashti dhe ke pranuar Krishtin si Zotin tënd, si shpëtimtarin tënd, dhe ja ke dhënë gjithë zemrën Zotit pa asnjë rezervë dhe pa asnjë kursim, unë të ftoj tani të bëjmë lutjen e shpëtimit. Dhe kushdo që po e ndjek në këto momente që ka nevojë ta bëj, dhe të gjithë ata që do të kenë mundësi ta ndjekin më vonë, le ta bëjmë pra lutjen e shpëtimit. Le ta bëjmë. Atë, e di që kam mëkatuar ndaj teje. Të lutem më fal. Më bëj të pastër. Unë të premtoj se i besoj Jezusit birit tënd. Unë besoj se ai vdiq për mua. Ai mori mëkatin tim mbi vete kur ai vdiq në kryq. Unë besoj se ai është ringjallur prej të vdekurve. Unë ja dorëzoj jetën time Jezusit në këtë moment. Faleminderit Atë për dhuratën tënde të faljes dhe të jetës së përjetshme. Të lutem, më ndihmo të jetoj për ty, në emër të Jezus Krishtit. Amen, amen, amen. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Zoti të ka çliruar, Zoti të ka bekuar, Zoti të do, dhe nga ky moment ti je biri dhe bija, e ti je shtrenjtë e çmuar, për të cilin bëri sakrificën më të madhe, dha birin e ti të vetëm lindur, që kushdo që beson në të, të mos humbas, por të ketë jetë të përjetshme. Haleluja, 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 faleminderit o Zot për të ditë të shpëtimit të madhë, faleminderit o Zot për mrekullitë të tua, faleminderit o Zot, faleminderit o Zot, faleminderit Zot. Do të vazhdojmë përsëri të flasim motra dhe vëllezër, dhe unë do të marr tash nga Bibla, nga kapitulli Mateu, do të lexoj 19:21. Jezus i tha, në qose do të jesh i përsosur, shko, shit që të kesh, jepu ato varfërve, dhe ti do të kesh një thesar në qiell, pastaj eja dhe më ndiq mua, eja dhe më ndiq mua. Dhe kur po flistin për shpëtimin, dhe kur po flistin për shpëtimin, dhe kjo gjë, dishepujve dhe atyre që po dëgjonin Jezus Krishtin, ju duk e pa mundur që mund të hiqe dorë nga gjithçka dhe pasaj të ishe i përsosur dhe të ndiqe Jezusin. Atëherë, Jezusi tha, vargu 26, Mateo 9, kapitullin 19, dhe Jezusi, duke përqëndruar shikimin mbi ata, tha, për njerëzit, kjo është e pa mundur, por për Perëndin, çdo gjë është e mundur. Pra, motra dhe vllai, merr zemër, sepse Jezus Krishti e mundi botën. Me Jezus Krishtin jemi të fituar, dhe shpëtimi nuk është merit e askujt, asnjërit, as më të diturit, as më të dashurit, as më të mençurit, as më të mëshirë plotit në tokë, as më të drejtit në tokë. Jo pra, motra dhe vëllai im, edhe ti që sapo e përqafove Krishtin, ta dish, edhe ne ishim si ti, o Zot. Po Zoti ju na qliroj, po Zoti ju na qliroj, nuk ishte merita jon, por ishte dashuria, o Zot, dashuria jote, o Zot. Për njerëzit, kjo është e pa mundur, por për Perëndin, çdo gjë është e mundur. Dhe Zoti të bekon, dhe Zoti të bekon, dhe Zoti të bekon fuqishëm, dhe Zoti të kërkon në çdo cep të botës ku ti do të jesh, sepse Zoti të njeh,
para se sa ti të lindje, të gathuru në barkun e nënës tënde, të di kush je, nuk të ka lën kur vetëm. Mos ndosha ti e ke lën Zotin, dhe ju a i ty, kur nuk të ka lën vetëm. Zoti kur nuk të ka braktisur, kur nuk të ka braktisur, ke qën ti, që e larguar nga Zoti, ktheu te Zoti, dhe do ta kuptosh me njëherë, të gjitha situatat e jetës tënde do të marrin kuptim, asgjë nuk ka qenë rastësi, asgjë nuk ka qenë rastësi, të gjitha kanë qenë në dobin tënde për të ruajtur ty për këtë ditë të shpëtimit të madh. Pra, mos rezisto, jepja zemrën, Zoti tënd, Jezus Krisht, tani, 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 është dhurat, tani, tani jepja zemrën tënde, amen, amen, amen. Dhe sot tani do të flasim, dhe ne tani do të flasim për një shëmbulltyr, për një shëmbulltyr që kemi tek kapitulli 20. Shëmbulltyra e punëtorëve me mëditje tek Mateu kapitulli 20. Unë ju ftoj së pari ta lexojmë së bashku. Unë ju ftoj ta lexojmë së bashku dhe pasaj do të ndalem për të komentuar rreth kësaj shëmbulltyre. Përshëndetje të gjithë ju që po na ndiqni, përshëndetje Ismete, mirë se na ke ardhur, përshëndetje Dilore, mirë se na ke ardhur, përshëndetje Vjollca, motër Vjollca, mirë se na ke ardhur, përshëndetje të gjithë motra dhe vëllezër që na jeni bashkuar në këtë lidhje live tashti për të ndarë së bashku fjallën e Perëndis. Atëherë lexojmë. Mbretëria e qiejve i ngjan pra një zoti shtëpie që doli herët në mëngjes për të pajtuar me mëditje punëtor për vreshtin e vet. Mbasi ra me ujdime punëtorët për një denar në ditë, i dërgoj në vreshtin e vetë. Pasaj doli rreth orës së tretë dhe pa të tjerë që rinin në shesh, të pa punë, dhe atyre u tha, shkoni edhe ju në vresht, dhe unë do t'ju jap sa është e drejtë, dhe ata shkuan. Doli përsëri rreth orës së gjashtë dhe orës së nëndë, dhe bëri po ashtu. Kur doli përsëri rreth orës 11, gjeti disa të tjerë të pa punë, dhe tha, përse rini gjithë ditën këtu pa bërë asgjë? Ata i thanë, sepse askush nuk na ka marrë me mëditje. Ajo tha atyre, shkoni edhe ju në vreshtë, dhe do të merë një aqë sa është drejtë. Kur erdhi mbrëmja, i zoti vreshtit i tha kujdestarit vetë, thiri punëtorët dhe jepi në ditjen e tyre, duke filluar nga ata të fundit e deri te të parët. Dhe kur erdhen ata të orës 11, morën nga një denar se cili. Kur erdhen të parët, menduan se do të merrnin më shumë. Më falni vetëm një moment. Ju kërkoj ndjes vetëm një moment. Pra, kur erdhen të parët, menduan se do të merrin më shumë, por edhe ata morën nga një denar secili. Duke marrë,
murmurisnin kundër zotit të shtëpis, duke thënë, këta të fundit punuan vetë një orë, dhe ti e trajtove si ne që hoqëm barën dhe vapën e ditës. Por ai, duke u përgjigjur, e tha njërit prej tyre, mik, unë nuk po të ha hakun, a nuk re në ujdi me mua për një denar? Mere atë që të takon ty dhe shko, por unë dua të jap këti të fundit, aqsa ty, a nuk më lejo e të bëj me timet që të dua, a po bërë së ligë, sepse unë jam i mirë? Kështu, të fundit do të jenë të parët dhe të parët të fundit, sepse shumë janë të thirur, por pak janë të zgjedhur. Haleluja, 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 haleluja. Dhe tani i rikthehemi për të folur rreth kësaj shëmbëlltyre. Pra, kemi shëmbëlltyrën e puntorëve me mëditje, kemi Zotin e vreshtit që dërgoi kujdestarin e tij për të dalë në rrugë dhe për të marrë njerëz për të punësuar në vreshtin e tij. Të parët që u punësuan direkt, sa kujdestari vajti dhe i mori, të parët motra dhe vëllezër, ishin ata të cilët ju dëgjua lutja, që në të shastin që ata ju drejtuan Perëndis, dhe morën shpëtimin me njëherë, sa për dole në rrugë, sa për u lutën, Zoti i dëgjoi dhe i pranoi dhe i qoi në vreshtin e tij. Mirë po, në orën e tretë kishte disa të tjerë që pritnin. Dhe këta kishin disa orë që luteshin. Edhe Zoti i mori për sëri dhe i qoi në vreshtin e vetë. Po kështu ndodhi rreth orës 6 edhe rreth orës 9. Por, kur doli rreth orës 11, gjeti të tjerë që rrinin kotë. Dhe u tha, përse rrini gjithë ditën këtu? Dhe ata i thanë pra motra dhe vëllezër, sepse askush nuk na ka marrë në mëditje. Dhe ai u tha, shkoni edhe ju në vresht, dhe do të merrni sa është e drejtë. Sa është e drejtë. Pra, si do ta kuptojmë, motra dhe vëllezër, këtë shëmbëlltyrë? Sepse ne, motra dhe vëllezër, kemi premtimin e Zotit, të Zotit të shtëpisë, të Zotit të vreshtit në fillim, i cili ndërshëndërtuar mbi një marrëveshje, mbi një ujdi. Ai doli dhe tha, do punosh për mua dhe do të marrësh përblimin një denar. Pra, motra dhe vëllezër, do të më japësh mua kohën, do punosh për mua, do të më japësh zemrën time dhe unë do të japë shpëtimin dhe shpëtimin e ke marrë që në këtë moment që ti u lutë. Dhe kjo marrëveshje e Zotit të vreshtit ishte në fuqi deri në orën 11. Atëherë të parët pra sa po dolën në rrugë, u dëgjuan me njëherë, lutja atyre u pranua dhe ata ishin të qetë gjatë gjithë ditës. Ata ishin të shpëtuar dhe ishin të qetë gjatë gjithë ditës, gjatë gjithë jetës. Me pak fjalë, morën shpëtimin me njëherë, së bashku me shpëtimin, morën edhe favoret dhe bekimet e tjera që burojnë nga Perëndia, nga falja e Perëndis, nga marja e atributit të qenurit trashëgimtar, birë dhe bija e Perëndis. Po kur doli nga ora e tretë, pa që kishte të tjerë që rinin të papunë, pra edhe në këtë kohë, edhe këta që rinin orën e tretë papunë, kishin dalë dhe këta herët në rrugë dhe prisnin. Po lutja e tyre u dëgjua më vonë, pra pas tre orësh. Edhe këta shkuan në vresht dhe u qetësuan, sepse dhe këta e siguruan punën, pra edhe këtyre lutja ju dëgjua dhe morën shpëtimin. Por doli përsëri rreth orës 6 dhe 9, pra Zoti foli përsëri, e janë ni në mbretërinë time, pranoni Krishtin dhe shpëtohuni, dhe i mori edhe këta
që kishin dalë në orën e 6 apo të 9 dhe që pristin në rrugë me orë të tëra. Po kur doli në orën 11, pa të tjerë që ende rinin kotë. Përse rini gjithë ditën kotë? Sepse than ata askush nuk na ka marrë në mëditje. Dhe Zoti tha, e jani edhe ju që keni dalë tani në këtë orë në vreshtë, dhe do të merrni sa është e drejtë. Sa është e drejtë. Pra, motra dhe vëllezër, ishte ora 11. Edhe një orë i kishte mbetur ditës. Por, këta të orës së fundit, ishin ende në pritje. Ata kishin ende shpresë. Ata ende shpresonin se lutja e tyre do të dëgjoj dhe plotësohej. Edhe këta kishin gjithë ditën që luteshin, por nuk e humbën shpresën kur. Më në fund vjen edhe shpërblimi. Shohim që të gjithë morën nga një denar, si ai që kishte punuar tër ditën, si ai që kishte punuar vetëm një orë, pra orën e fundit. Por të parët, motra dhe vëllezër, u bën qelos. Dhe Zoti na thot, ishni me njan qelozin, ishni me njan lakmin, ishni me njan zilin. Bekoni, gëzohuni me dhuratat edhe lajdet motrës tënde, kur mos lakmoni, kur mos lakmoni. Pra të parët u bën qelos, motra dhe vëllezër, u bën qelos me njëherë, dhe Zoti i vreshtit e tha, mik, unë nuk po ta hakun, a nuk reti në ujdi për mua për vetëm një denar? Pra, i Zoti i vreshtit të parit ja bëri të qartë, ti do punosh dhe do të marrësh një denar. Dhe ky e dinte fare mirë se çfarë të merrte, pse duhet të ishte xhelos, kur Zoti e dëgjoi më njëherë lutjen e tij, kur Zoti ja sqaroi më njëherë shpërblimin e tij, përfitimin e tij, shpëtimin e tij. Por, po të jemi të dhëmëndshëm, motra dhe vëllezër, kuptojmë që, me të gjithë të tjerët, Zoti nuk i premtoi një denar. Megjithse, edhe këta kishin orë të tëra që rini në rrugë, edhe ata rini në vapë e në diellë, dhe nuk e kishin gjetur punën, por shpresonin dhe shpresonin dhe shpresonin deri në orën e fundit. Dhe të gjitha ta pranuan të punojnë, pa çka se nuk e dinin se sa do të merrnin. Por ata besuan tek shpërblimi dhe ata besuan, motra dhe vëllezër, tek drejtësia e Zotit të vreshtit, e Zotit të shtëpis, sepse gjithë se cilit në orën e 3, 6, 9, 11, ajo tha, eja, puno, dhe do të marrësh sa është e drejtë. Haleluja, haleluja, haleluja. Pra motra dhe vëllezër, fjala e Perëndis ta mëson pra të heqim dorë nga lakmia, zilia, xhelozia. Edhe në mesin ton, motra dhe vëllezër, duhet të jemi falendërues për gjithçka që na dhuron Perëndia, sepse është vërtet është dhuratë dhe jo merit. Për çdo lutje që Perëndia na dëgjon dhe plotëson, nuk duhet të jemi xhelos për favoret që Zoti ju nderdh mbi bijtë e tij. Duhet të kemi besim tek fjala dhe tek drejtësia e tij. Amen. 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 Dikush e ka pranuar Krishtin që në rininë e tij ka marrë shpëtimin dhe është bekuar gjatë gjithë jetës së tij. Ai ka qenë pra në vreshtin e Zotit, nuk ka qenë aty në rrugë. Lutja e tij u pranua, sa po ai foli, dhe pastaj i jeti sigurt në rrugën e Zotit, dhe ishte në vreshtin e Zotit të shtëpisë që në orët e para të ditës, dhe ai nuk vuajti të qëndruarit në pritje në rrugë. Lutja pra u dëgjua në çast. Ai pra, motra dhe vëllezër, nuk u testua për durimin, për shpresën tek Zoti, sepse bekimet për të rodhen që në orën e parë të ditës.
që në orën e partë të ditës. Ndërkohë të tjerët në vijim, u lutën, kishin norë që rini në pritje, në rrugë. Edhe ata në diell ishin, pristin dhe shpresonin, dhe nuk dyshonin, as pak, në drejtsin e të Zotit, sepse ai u premtoi, do të merrni sa është e drejtë. Nuk pyeti pra, asnjëri prej këtyre motrave dhe vëllezërve, nuk pyeti asnjëri se sa do të merrnin. Jo, nuk pyeti asnjë se sa. Sepse të gjitha menduan, është më mirë të shkoj të bëj një gjë me vlerë, se sa të rikot. Është më mirë të shkoj të bëj një gjë me vlerë, se sa të rikot në rrugë. Ndaj dhe ata nuk pyeten asnjëri, po mirë, unë që po vi në këtë orë, sa do të marë, sa, çfarë shpërblimi do të kem, por ata besuan në drejtsinë e Zotit. Ndërsa ky i fundit, i orës së fundit, motra dhe vëllezër, mund të kishte që në mëngjes edhe ky që lutej dhe priste. Dhe shikoni, motra dhe vëllezër, çfarë besimi e durimi që kishte. Edhe ai e hoqi gjithë vapën në kokë, në kuriz, por ishte në rrugë, jo në vreshtë. Edhe këti ikën orët e para të ditës, madje, po ikte gjithë dita, vetëm një orë i kishte mbetur ditës, por ai ende shpresonte. Mendoni pra, motra dhe vëllezër, dikush që shpreson dhe beson kaq shumë, por nga ana tjetër të gjitha rrethanat, të gjitha situatat e kësaj bote janë kundër ti, sepse dita po mbyllej, iku dita në pritje dhe nuk punoj dot, dhe vetëm një orë, i kishte mbetur ditës dhe sa do të punonte? Çfarë do të mund të fitonte vallë me punën e një ore? Pra një mendje njerëzore në këtë situatë do të thoshte, po ik në shtëpi, vëlla. Ik në shtëpi sa u lodhe kotë, ja dita iku. Edhe si kur të punosh, një orë është. Çfarë do të marrësh? Por jo, ajo vetëm që priti me durim e besim në plotësimin e lutjes, por nuk dyshoi as në drejtsinë të Zotit të vreshtit, dhe me gjithë se nuk e dinte se sa do të merte, përsëri shkoi. Dhe Zoti i shpërbleu një lloj, edhe pra, midis nesh motra dhe vëllezër të Krishtit, ka nga ata që sa po janë lutur, kanë marrë shpëtimin dhe bekimet, por nuk janë testuar kur me pritjen dhe me durimin. Ata në fakt, motra dhe vëllezër, testohen për drejtsinë e Zotit në fund. Ndaj të jemi gjithmonë falenderues. Dikush sa po e ka pranuar Krishtin, është orës së fundit, dhe merr njëkohësisht edhe dhuntin e profecive, të gjuhëve, të interpretimit të gjuhëve, të ëndrave. Dhe sa dikush ka vite të tëra që punon për Krishtin dhe lutet, por ende nuk i ka marrë. Por ne duhet të kemi besim në drejtsinë e Zotit. Të falenderojmë pa pushim Zotin, të gëzojmë e të bekojmë të gjithë motra dhe vëllezër me dhunti të ndryshme, edhe pse mund të jenë të rinë në Krisht, sepse të gjithë kanë marrë shpëtimin, të gjithë ndaj të mposhtim ndjenjat e xhelozisë, të gëzojmë e të bekojmë të gjithë një lloj, sepse drejtësia dhe shpërblimi vjen nga lartë, nga më i larti, dhe ai nuk gabon kur. Peshorja e tij është shumë e saktë. Ai mat dhe peshon të gjitha sekondat e jetës sonë, të gjitha fjalët tona, të gjitha veprat tona, të gjitha ndjenjat e mendimet tona, dhe i jep gjithë secilit aq sa i takon, aq sa ç'është drejt për të. Mëshira e tij është e pafundme. Mjafton të dalim e ta kërkojmë, pavarësisht se çfarë
na diktojnë situatat. Nuk është kur von. Nuk është kur von. Nuk është kur von. Motra dhe vëllai. Por, ka një kohë për çdo gjë. Kërkojeni Zotin sa mund të gjendet, sa mund të përgjigjet, sa dera është e hapur, sa pa u vullosur librat, sa pa u mbyllur librat, sa pa ardhur pran kapaku i fillimit me kapakun e fundit, sa pa ardhur pran biri i njeriut me të lashtin e viteve. Dhe dijeni, edhe nëse bota po shkatërohet dhe dikush në atë kohë del të mbjell një lule, dijeni që ai njeri do shpëtohet sepse ai ka ende shpresë. Por ka një kohë për çdo gjë, sepse motra dhe vëllezër, pas orës 11 vjen ora e 12 dhe është ora e fundit e ditës. Dhe ajo orë është ora e birit të njeriut. Dhe në atë moment, asgjë nuk i mbetet vullnetit, fjalës besimit apo drejtësisë sonë. Ajo orë është ora e lavdisë Zotit ton Jezus Krisht. Gjithçka flet Jezus Krisht, njerëzit do të heshtin. Edhe sikur të flasin nuk do të dëgjohen. Ajo orë është ora e vullnetit të Zotit dhe librat vullosen dhe mbyllen dhe porta mbyllet. Ajo orë ka filluar të trokas motra dhe vëllezër. Lavdi atë y në përjetësi, lavdi atë birë dhe shpirti shenjë, lavdia takon Zotit ton, lavdia i takon Zotit ton, Jezus Krisht në përjetësi. Amen, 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 amen. Haleluja, haleluja, haleluja. Motra dhe vëllezër, unë ju falenderoj të gjithë. Kjo ishte fjala që unë do të ndaja për ditën e sotme. Faleminderit Zot që na drejtove, faleminderit o Zot që na bekove, faleminderit o Zot bekimi yt vazhdon gjatë gjithë ditës. Faleminderit o Zot, beko të gjithë ata që na dëgjuan në këto momente, bekoj o Zot i madh të gjithë ata që do të kenë mundësi ta ndjekin më vonë video në çdo moment kur do të kenë mundësi dhe të shpëtohen dhe të bekohen. Lavdia të takon ty, motra dhe vëllezër, unë ju bekoj fuqishëm në emër të Jezus Krishtit. Ju uroj një ditë mbushur me bekime dhe me mirësi edhe fuqia e shenjave dhe të mrekullive. Marrë të vend sot në jetët tuaja, në jetët tona të gjithë së bashku. Çfarë prekim ne bekohet, çfarë prekim ne shërohet. Lavdia i takon Zotit ton të na mbush plot me dritën e ti, plot me hirin e ti. Drita e ti dritëshoft në ne. Drita e ti dritëshoft në ne. Drita e ti mbusht gjithë qenjen ton dhe na shenjtëroft në ty o Zoti ynë. Faleminderit Zoti ynë, Jezus Krisht. Motra dhe vëllezër, ju dua shumë, ju përqafoj me dashurinë e Krishtit dhe ju uroj një ditë të bekuar. Bekuar qofshi ju dhe familje tuaja dhe gjithë afërmit tuaj. Bekuar motra dhe vëllezër dhe familje tona dhe të afërmit ton edhe prindër në gjak dhe në Krisht. Bekuar populli shqiptar, bekuar toka shqiptare, bekuar të gjithë bijë dhe bijat e Perëndis, bekuar të gjithë ju delet e humbura, të gjithë ju delet e humbura, zëri po ju vjen, dora po ju zjatet, jeni të vëmendshëm, jeni bujar, hapeni zemrën, hapeni veshët, dëgjoni dhe shpëtohuni sot. Lavdi Jezus Krishtit në përjetësi. Amen, amen, amen. Kalofshi sa më bukur. Kalofshi sa më